Do të kemi në lidhje sërish gazetaren ton Amela Koçeri nga Njësia 8. Amela? Po, përshëndetje, jemi zhvendosur tashmë tek Njësia 8, aty ku procesi ka filluar normalisht, që në ora 8 të mëngjesit, deri tani, sipas informacioneve, kanë votuar afërsisht 100 anëtar nga ato që kanë të drejtë vote për të shprehur vullnetin e tyre e për të zgjedhur kryetarin e ardhshëm të Partisë Demokratike. Për më tepër, unë kam kryetarin e Partisë Demokratike për degën 8, zotin Pëllumb Seferi, i cili ndodhet për na dhënë informacione më të detajuara. Zoti Seferi, sa votues kanë të drejtë vote në njësinë në degën 8? Në regjistrin e antarësisë degës 8 janë të regjistruar rreth 540 antarë Partisë Demokratike që kanë drejtë vote. Ndërkohë, fraksionimit të themi prej tashmë pothuajse 2 vitesh i Partisë Totale Demokratike e ndarë, mendoni se ju ka dëmtuar, pra rënje, keni vërejtur rënje të antarësisë tuaj? Sigurisht që ka një rënje të numrit, nga verifikimet e fundit ka rezultuar që ka një numër jo të vogël të larguar pikëspari për shkak të, po themi, eksodit, të largimit për arsye ekonomike nga dega jonë, ndërkohë që ka edhe të tjerë që në gjatë saj periude kanë lëvizur në fakt dhe kanë qenë tek forca pak, në numër jo i madh, por që për ta konsideruar do të themi që ka edhe largime nga në kraun tjetër, po themi, në partinë Bashkimin Përfitore, si ishte etiketuar kote fundit. Ndërkohë, gjatë kësaj jave ka patur të tjera zhvillime brenda kampit të Partisë Demokratike. Dalja e sekretarit Gazmend Bardhi, ju ka shkaktuar edhe kjo probleme gjatë kësaj jave, kur ju po merreshit për organizimin e zgjedhjeve? Zero ndikim, kjo lëvizje e fundit që sa po thatë. Zero ndikim. Njerëzit që janë në forcën politike, partijet demokratike në një sintet, janë të gjithë të konsoliduar me një qëndrim të qartë në atë çfarë synon të arrijë kjo parti. Një pyetje për të ftuarin tënd, për të kuptuar në fakt edhe se si rinovohen listat, pra në total ka një rrudhje të numrit të antarëve të Partisë Demokratike. Tani si rifreskohen listat, çfarë ndodh me ata që ikin dhe kush janë ata që vijnë? Po, zoti Seferi, një pyetje nga studioja, si verifikoni listat dhe ka patur problematik në verifikimin e listave? Verifikimi ka qenë në bazë të telefonatave që kemi bërë me gjithë antarësinë. Një diçka të fundit, keni patur trusni presion nga vetë antarët e Partisë Demokratike për këto zgjedhje, ato të larguarit tashmë? Absolutisht, asnjë lloj presioni, nuk ekziston presion. Individë veçantë që duan të shprehen, të nxjerrin dufin për ndonjë gjë, për ndonjë mëri, për ndonjë gjë, mund të flasin këtu në degën tonë nuk ekziston një gjë e tillë. Shumë faleminderit. Në mënyrë absolute. Shumë faleminderit. Ndërkohë duhet të theksoj që në këtë njësi, pra në degën 8, rreth orës 11 pritet të votojë edhe njëri nga kandidatët për sa i përket kryetarit të Partisë Demokratike, Lulzim Basha. Mirë, Anmela, falenderoj për këtë raportim.